më shumë se 5 orësh ka nisur në gjykatën kushtetuese shqyrtimi i tre padive për shfuqizimin e neneve të ligjit të taksimit të profesioneve të lira. Deputetja demokrate Jorida Tabaku e ka konsideruar si antikushtetues këtë taksim, nga i cili preken 30.000 persona. Gjykata kushtetuese nisi këtë të martë seancën mbi tre paditë e paraqitura për shfuqizimin e neneve të ligjit ku taksimi i profesioneve të lira preket me 15-23% në bazë të xhiros vjetore. Pas rreth 5 orë seancë, kushtetuesia vendosi bashkimin e tre padive në një pjesë së cilës është edhe ajo e paraqitur nga deputetët e opozitës. Nga ankimuesit në paraqitjen e pretendimeve u tha se ligji cënon barazinë me statin paguesve, parimet e shtetit të së drejtës, të sigurisë juridike dhe shkel konkurrencën. Deputetja demokrate Jorida Tabaku quajti taksimin ndaj 30.000 profesionistëve si antikushtetues. Ky ligj është antikushtetues, që cënon sigurinë juridike, që ka një trajtim preferencial për llojet e tjera të bizneseve, që cënon veprimtarinë ekonomike dhe nga ana tjetër treguam që efektet mbi bizneset janë pothuajse shkatruese, duke rezultuar në 11.000 biznese të cilat janë mbyllur tashmë. Në kërkesën që kanë bërë 1/5 e deputetëve të Partisë Demokratike kërkohet shfuqizimi me efekt për të gjitha profesionet e lira dhe jo vetëm një kategori. Në rast të mos shfuqizimit të tij nga kushtetuesia, juristët, kontabilistët dhe ekspertë të tjerë paralajmërojnë efektet të menjëhershme që do të ndihen që me rritjen artificiale të tarifave për shërbimet e ofruara, evazion, mbylljen e bizneseve dhe emigrim të shtresës së mesme.